Qo Emiliana. Atëherë Silvi, flasim pak për kolorin, për ngjyrën e flokëve të Silvit. E, Silvi, këtu kemi bërë, i kishte të erë të afare, dhe donte të ndryshante, dhe kemi bërë një ngjyrë si lajthia është, dhe ka, kemi lënë dhe ngjyrën e vetë, kaferët. Pra, është bërë një loj hapje tonit të ngjyrës, pa u marrë me gjithë floku, thjesht në përmjet fijeve. Në përmjet fije, për arsye, për mos a dëmtuar, jo se dëmtohet, po thash për desa nuk kemi diçka me nxitim, e le ta bëjmë avash-avash, që mund, me këtë mundësi, jepet mundësia, në këtë mënyrë jepet mundësia, që të ketë dytën e ngjyra dhe sa të shkem në ngjyrën që do. Po. Duket bukur. Nuk e vërtet bukur. Po, çfarë do të bëjmë me flokët e Silvit? Tani ne mund të bëjmë një pra, hapi parë, çfarë do të bëni me flokët tona? Hapin e parë, mund të bëjmë një kapje shumë të thjeshtë. Në ambient shtëpie. Po. Marrim flokën, fillojmë këtu në që t'i japim një formë më të volumë. Këtë mund ta bëj kushdo. Mund ta bëj kushdo, shumë e thjesht. Po dhe nuk ju dha mundësia për ta bërë këtë, mund të bëj dhe një kapje më thjesht, pa unë po e bëj një çik më më të komplikuar. Gjithsesi, me pak mundim kam përshtypjen herën e parë, herën e dytë mund ta bëjmë keq, po herën e tretë do ta realizoj. Do të përdorim karfica? Po, po. Karfica dhe mund të përdorim dhe një elastik. Po. Një u këtë se kam hapë të hapim. Dore të marim një thjesht fare kusën. Po. Pra kemi realizuar një fryrje. Një fryrje të letë, mund të bëjmë dhe, si mbas dëshirës, mund të bëjmë dhe akoma dhe më të fryrë ose edhe më të letë, apo jo? Më të fryrë ose më të letë, fare, unë dhe unë një të letë bëra. Për që të kam shtyve fryrja i shkon kujdo koke, në përgjithsi, në përgjithsi. Si do që ta ketë formën e saj. Si vim bëjmë që tutën. Unë ta kapi me një karfisë në anë. Pra deri tani kemi përdorur vetëm dy karfica, apo jo? Dy karfica. Miku më i mirë laku, apo jo? Më i miri. Pa laku më bëjmë do të asgjë. Mund të përdorim një lak të letë apo e të letë në bazë të flokëve. Po nëse floku nuk mban, duhet o lak mesatar. Nëse nuk mban fare, atëherë duhet je detyruar të përdorësh të fortë, po prapë me ka me cilësira që dhe laku i fortë kur të krifet, mos të pengoj shumë ke floku dhe floku të preket me dorë dhe të shkëlqej dhe të jetë i butë. Mund t'i lëmë dhe fare thjesht kështu, ose mund t'i bëj dy karfica vetëm. Lastikun nuk e përdorim, apo jo? Jo, mund të përdorim dhe lastikun në qo se një vajzë vështisohet ose një grua me këto, mund të bëj dy karfica me dorja kështu duke e parë, edhe vetë Silvi. Silvi t'i vjen në donë, shi bon gjitha vetë. Po Silvi t'i shkon dhe qdo loj modeli, kështu që se kemi problem.
E, në përgjithësi, gjithë vajza shqiptare janë shumë bukra, në përgjithësi. Në përgjithësi, po. Të gjitha. Mund ta lëm kështu. Pra mund ta lëm kështu. Mund ta lëm një dall, mund të bëjmë për shembull gjatë kohës që bëjmë dhe makiazhin të vëmë dy nga ato bigudinat, vëmë një formë, se edhe ka flokun në përgjithësi. Mund të bëjmë për shembull po deshëm dhe diçka më moderne. Po. Dhe kjo është ndoshta për një vajzë, domethënë të re, siç është Silvi. Mund t'i japim dhe një tjetër. Ka shumë mënyra. Këtë për shembull siç e kemi në këtë drejtim, mund të vëmë tani un po doni e përfundoj ose po ja vetëm një ide që t'jap sa më shumë ide. Po. Mund ta bëjmë dhe kështu. Ta kapun tani me kapsi në këtë drejtim pra. Po. Në të njëjtën mënyrë. Ta përfundoj. Po, pse jo? Dakor. Atëherë, që të na dalë akoma më e plotë dhe më e bukur, e frym dhe një çik. Do ta frym ende. Po. Ta fiksojmë. Mirë është që kapsa të merren në ngjyrën në ngjyrën e flokëve, që mos të duket shumë, megjithatë ka shumë mënyra, mund të vëmë një lule, mund të vëmë diçka. Tu që ose mund ta mbulojmë dhe me flokë. Po. Sa e vështirë është, për shembull, ajo kapje që ju po realizoni. Mund të bëj dhe fare të kapje të thjeshta, që t'jetë akoma dhe më kollaj. Sa e vështirë është? Domethënë për dikë që nuk merret ose nuk i jepet, nuk është e vështirë për mendimin tim. Problemi është që kjo kapje duhet ta shikoj dhe vet, për shembull syri i femrës. I shkon apo nuk i shkon? Të bëj pa që nuk i shkon dhe provon, mund bëj diçka tjetër. Po. Në drejtimi se një orë do për shembull ballin më të hapur, një fytyrë tjetër do në anë, një do nga ana tjetër. Varet dhe nga... Gjithsesi, kam përshtypjen që varet pak edhe nga fantazia e kujdo, apo jo? Edhe nga fantazia. Edhe nga momenti që dëshiron të bësh diçka. Të vrasim dhe? Tani këto po e bën që kësi të ndërlukuar. Me fytyra ndoshta më të imta, më shkon për fytyra më të imta, me zdiskutoj që shkon për fytyra më të imta, po ka dhe fytyra që janë të rrëmbullakta që mund t'i shkoj dhe... Ka dhe flokon, ka shumë flokë, Silvi, mirë është, sa mirë. Sa mi që i ka ai shumë flok? Me gjitha të në kote sot me fatmirësisht i kemi mundësit për të regulluar edhe volumin e flokve, apo jo? Me... Extension, po. Ose me zgjatim të flokve. Ose me zgjatim, po ka shumë edhe me... Rojonda me... Se ja, harova, ja harova e me këto materiale që përdorim. Ka që japin volum, laku... A, produktet. Produktet. Do më falni se ja harova produktet. Êshtë të kuptushme? Mund të lëmë dhe një molishëm poshtë. Dhe gjithë se si duke përdorur laku. Laku mirësh nga largë. Për shumë këtë tani po përdor një lak të leht apo të fort? Ky është lak i fort. I fort. Duket sepse një sprucim edhe floku i Silvi të ri aty ku duhet. Tani nuk do presim se mua më pëlqejnë gjërat e thjeshta që këtu të jetë tani shumë e përsosur. Absolutisht. Se të flasim për gjëra të thjeshta.